Socialistët për të hequr koalicionet parazgjedhore e papritur opinionin e Venecias dolën kundër jo vetëm Preisdentit Ilir Meta, por dhe Bashkimit Europian. Pavarësisht se eurokomisioneri për zgjerimin, Oliver Varherly, i kërkoi 2 herë Edi Ramës që të presë opinionin e Venecias dhe më pas të rivotoi Kodin, kryeministri preferoi që të vendosë prioritet interesin e Partisë Socialiste. Parlamentin nuk do presë asnjë sekond, për arsye se ne kemi zgjedhje 25 prill dhe nuk ka asnjë mundësi të hymë në spiralen e një aventure ku nafton Ilir Meta si përpjekja e një lideri alternativ të një opozite të coptuar dhe e një lideri absolut të një partije të degraduar. Madje Edi Rama ja bën të qartë Ilir Metës dhe lulëzim bashës se opinioni Venecias do të adresohet vetëm pas zgjedhjeve të 25 prillit. Ai opinion do të diskutohet me të gjitha forcat politike dhe natyrisht do të pas parasysh kohën që kemi në dispozicion do të mbetet për të adresuar çfarë do lloj çështje që mund të dalë për te 25 prillit. Ndërsa Rama po fliste nga aeroporti i Rinas në të njëjtën gjatësi vale, komisioni i ligjeve i zhvilluar online rrëzoi dekretin e kreut të shtetit për t'i hapur rrugë të enjten në parlament. Me 15 vota kundër dhe 2 pro, rrëzohet dekreti i presidentit të Republikës. Në të enjtën një faqe argumentat të presidentit, socialistët kanë dalë në përfundim se qëndrimi i Ilir Metës është vetëm emocional dhe nuk bazohet në kodin zgjedhor. Janë argumente që nuk kanë lidhje me kodin zgjedhor, por opinionet presidentit me karakter më së shumti politik dhe mënyrën si presidenti e percepton ose dëshiron të perceptoj situatën politike dhe veprimtarinë e institucioneve në vend. Të jetën në seancë plenare, majoranca së bashku me votat e deputetëve të pakicës do të rivotojnë edhe njerë kodin zgjedhor, papritur opinionin e Komisionit të Venecias.